Përnder të ditës shëndetsis, sot drejtoria shëndetsis ka improvizuar ushtrimin fushor të emergjensave të regionit të Ferizajt. Drejtori shëndetsis Kemal Emini ka treguar se ky aktivitet po bëhet në nderim të kujtimit për zbritjen e punëtorve shëndetsor. Në rastin e 15 qëshorë ditës së shëndetsis Ferizajs, si të miksua të rjo, zbritja punëtorve shëndetsor respektivisht këthime në institucionet shëndetsore të punëtorve shëndetsor, Ferizajs, neve në bashkëpunim si drejtori shëndetsis, bashkëpunim me spitalin rajonal edhe në bashkëpunim me gjitha qendrat e mjekësisë familjare qytetit Fqinje, Shtime, Viti, Kaçanik, Helezan, kemi bërë sot një ushtrim fushor siç edhe vërejtet, domethënë me improvizime këtë raste. Po vlen për të pcekur, neve si këshill organizativ, si bashkëpunim gjitha institucionet shëndetësore Ferizajse, kemi filluar në orat 8 si te vorët e dëshmorëve, si shenjderimi, për të vazhduar në orat 8:30 te obeliski kushtuar punëtorëve shëndetësor për të respektuar gjithë ato kolekton që kanë rënë detyrë gjatë luftës, po edhe gjatë COVID-19, për të shkuar para komunës Sheqerat dhe Mjashori, pasi është 7 dita e dhurimit gjaku, zbashku me kryetarin Aliu dhe gjithë punëtorë shëndetësor, edhe qytetarë tjerë Ferizajs, kemi dhe në gjak, edhe për të vazhduar në orat 10 te komandant të Recep Islimi për të nderuar sulmin e portu që kësë për regioni Ferizajt. Në të në kohë, bashkë me gjitha institucionet qytetësore, filluam ushtrimin fushor, si që dhe pat. Falenderojmë drejtorin e spitalit edhe doktor Fikretin, si dhe këtë teknikën Selim Beka për këtë organizim të mirë fillë. Drejtori i spitalit Fikret Arifi në këtë rast ka thënë se spitali që udhëheq ka mungesë të punëtorve shëndetësor. Spitali përgjithshëm të rezojt, realisht të resurset njëzore që kje biseda, e im keq, për atë në arsyu se mbëllojmë një popullat shumë të madhe, spitali i Ferizajt në mbëllojmë shërbime mjekësore Ferizajt në qytete, po edhe komunat për lefë. E numri i punëtore në krasim me popullat është jo knatëshë, shpresojmë që të në ndimojnë Ministria Shëndetësisë, që se kuja ashtu është hapë një konkurs i fundit, edhe gjithë numër që vjenë është ndimes për neve. Për neve sot është si edhe ditë zimi edhe ditë feste, zimi se u shiru vendi jonë, qyteti jonë, e krenarie fest është edhe ajo që nderojmë kontributin e para bashkëpunëtorëve tonë, zbritja me ushtarët plagosën për përkujdesje dhe shërbime shëndetësore që kanë pas nevoj, edhe realisht me atë datë, edhe ka koincidu që edhe Spitali Përgjithshëm Ferizajt me krenarim bën emrin Spitali Përgjithshëm 15 qëshori. Krye infermieri Selim Beka ka treguar se ky aktivitet pati për qëllim shpërfaqjen e realitetit se ku janë ekipet emergjente në mënyrën e reagimit të shpejt. Në kodër të festës së 15 qëshori ditës së shëndetësisë së Ferizajt, ne kemi organizuar edhe një ushtrim fushor të emergjencave të regionit të Ferizajt, me qëllim që të shohim edhe gjendjen tonë edhe forcat tona se si do të reagojmë në një rast emergjent ose një aksident të përmosave të mëdha, tërmeteve apo gjendjeve tjera, fatkeqësive tjera natyrore, edhe besoj që këse ushtrime do të ketë dhënë të armën edhe do të jetë bashkëpunimi më i madh mes emergjencave të regionit të Ferizajt, si edhe të përsoset koha e reagimit edhe mënyra e dhënjes së ndihmës së parë profesionale në vendin e ngjarjes. Dita sot nisi me homazhe tek varrezat e tek obelisku në ÇKMF.